mua, Jo, kuptove. si je tu u sjell mirë, o Briken. Briken, si je tu u sjell. Ti ofendon femnat. Momenti që nuk të konvenon, momenti që nuk të konvenon, ti Jo, jo, ofendon femnat. Dosha me thonë vetëm i këtë gjallës du me të bezdismon. Kjo, si femna femnës, për 8 mars, dis mikrofonin e disa se kjo është e rëndësishme. Edhe kaloj e Sa kej. njeriu përshtatet mu. Se nuk të dëgjon kush. Kjo, për 8 marsin, nuk, nuk i ka shku jerë femnave me uru. Një. Krejt i kam uru, gjitha E femnat dyta, i kam e uru. dyta, Pyete. nuk ka shku për me pa i herë Brikenin, Brikenin me shku të Selinin për dhimbjen e kokës. E bëri vetëm kur shkova unë. Kjo, kanë 70 ditë bashkë, Se nuk ke gjithmonë nuk kanë net kaq shumë bashkë. E gjeti kjo me 8 mars, vën me net me femnat, shkon e rrin me Mateon. Se, për lojën që ju ka ra, Unë pres që për 8 mars minimumit më kërkoj falje për gjestin që më bëri. Normal. Femër, në Për me 2020.